të krijosh familje apo jo në 2024, dilema e një rinje shqiptare që përballet me sfidat ekonomike dhe sociale. Në vitin 2024, pyetja të krijosh apo jo një familje për të rinjt shqiptar është kthyer në një dilemë të rëndësishme dhe komplekse. Vendimi për të ndërtuar një familje, për të gjetur një partner të qëndrueshëm dhe për të rritur fëmijë duket gjithnjë e më shumë një luks për brezin e ri. Në një realitet ekonomik të pasigurt dhe me sfida sociale gjithnjë në rritje, ky vendim nuk është më thjesht një çështje vullneti apo dëshire, por përbën një përballje të vështirë me vështirësitë reale të jetës. Ekonomia shqiptare dhe kostoja e jetesës. Në vitet e fundit, Shqipëria është përballur me një rritje të ndjeshme të kostos së jetesës, që ka bërë të vështirë mbajtjen e standardit bazë të jetesës për shumë familje. Çmimet e ushqimeve bazë, energjisë elektrike dhe shërbimeve publike janë rritur në mënyrë të pandalshme. Përballë kësaj, rrogat mesatare nuk kanë pasuar të njëjtin ritëm, duke lënë një hendek të thellë mes të ardhurave dhe shpenzimeve për çdo muaj. Një çift i ri që sapo ka filluar një jetë së bashku duhet të përballojë një sër shpenzimesh, duke filluar nga qiraja, ushqimet deri te faturat e shërbimeve dhe transportit. Pavarësisht se të dy punojnë, për shumë çifte këto të ardhura nuk mjaftojnë për të siguruar një standard të mirë jetese. Për shembull, një rrog mesatare në sektorin publik apo atë privat, që shpesh nuk kalon 400-500 euro në muaj, është e pamjaftueshme për të mbuluar shpenzimet e përditshme. Kjo bën që shumë çifte të mendojnë se krijimi i një familjeje të madhe është një ëndër e largët dhe e paarritshme, përveç nëse kanë ndihmë ekonomike nga familjet e tyre ose emigrojnë jashtë vendit. Papunësia dhe punësimi i paguar pak. Një tjetër problem serios është papunësia dhe niveli i ulët i pagave, që është bërë pengesë e madhe për të rinjtë që duan të ndërtojnë një jetë të qëndrueshme. Edhe për ata që kanë fatin të gjejnë punë, shpesh detyrohen të pranojnë kushte të papërshtatshme dhe paga minimale, që në shumë raste nuk justifikojnë kohën dhe mundin e investuar. Për më tepër, në një treg pune ku kërkesat janë të larta dhe pozicionet e lira të punës të kufizuara, shumë të rinj detyrohen të punojnë jashtë fushës së tyre të studimeve ose të marrin role që nuk përputhen me aftësitë e tyre. Ky frustrim profesional bën që shumë prej tyre të shohin emigracionin si opsionin e vetëm për të siguruar një të ardhme më të mirë. Kjo ikje masive ka ndikuar rënd në strukturën e shoqërisë shqiptare, duke shkaktuar një humbje të trurit dhe fuqisë së re punëtore. Kostot e edukimit dhe shërbimeve shëndetësore. Një nga shpenzimet më të larta për familjet shqiptare është edukimi i fëmijëve. Pavarësisht se arsimi konsiderohet një e drejtë bazike, shpenzimet për libra, uniforma dhe shpenzimet jashtëshkollore janë një barë për çdo prinj. Shteti nuk ka arritur ende të krijojë një sistem arsimor që të përmbush nevojat e çdo familjeje, duke bërë që shumë prindër të shpenzojnë shumë më tepër se sa mund të përballojnë për të siguruar një edukim të mirë për fëmijët e tyre. Shërbimet shëndetësore, edhe pse teorikisht janë publike, shpesh kërkojnë pagesa shtesë për kujdesin bazë. Shërbimet shëndetësore private, që janë të cilësisë më të lartë, janë të papërballueshme për shumë shqiptar, duke i detyruar ata të rrezikojnë shëndetin e familjarëve për shkak të mungesës së fondeve. Dilema e madhe: të qëndrosh apo të emigrosh? Përballë këtyre sfidave të mëdha ekonomike dhe sociale, shumë të rinj shqiptar po i drejtohen emigracionit si një rrugdalje nga kriza që po kalon vendi. Për disa, ikja jashtë vendit është kthyer në një domosdoshmëri për të pasur një jetë më të mirë dhe për të realizuar ëndrrën e krijimit të një familjeje. Por edhe emigracioni nuk është pas sfida. Të lësh vendin dhe të përshtatesh në një kulturë të re është një proces i vështirë dhe shumë shqiptarë gjejnë veten të ndarë mes dëshirës për një jetë më të mirë dhe vështirësive të asimilimit në shoqëri të huaja. Shpresë për ndryshim. Në këtë situatë të vështirë, është e domosdoshme që shteti të marrë masa serioze për përmirësimin e kushteve ekonomike dhe sociale për qytetarët e vetë zhvillimi i programeve për strehim të përballueshëm. Përmirësimi i shërbimeve publike dhe krijimi i mundësive të punësimit me paga të denja janë hapa të domosdoshëm për të ndihmuar brezin e ri. Pa masa konkrete, shumë të rinj do të vazhdojnë të ndihen të zhgënjur dhe të privuar nga e drejta për të ndërtuar një jetë të qëndrueshme në vendin e tyre. Për ta, dilema të krijosh apo jo një familje mbetet një pyetje e hapur që përfshin më shumë se sa vetëm dëshirën dhe pasionin, por dhe një betejë të përditshme me vë.